Ish presidenti amerikan dhe njëkohësisht kandidati për president në zgjedhjet e radhës, Donald Trump ka reaguar sërish pas atentatit të dytë ndaj tij të ndodhur një ditë më parë në Florida. Në një reagim në rrjetin social Truth, Trump ka falendëruar të gjithë mbështetësit e tij dhe veçanërisht shërbimin sekret amerikan për gatishmërinë. Kandidati për president është shprehur se është krenar që është amerikan, duke theksuar se puna e përkushtuar e forcave të urdhrit të ruajti figurën e tij për të qenë presidenti 45 i SBA-ve. Nga ana tjetër, Trump është shprehur se sipas tij, ai që konsiderohet popullor dhe është i dashur nga masat, do të qëllohet nga kriminalët. Unë do të doja t'ju falenderoja të gjithëve për shqetësimin dhe urimet tuaja. Sigurisht që ka qenë një ditë interesante, mbi të gjitha, dua të falenderoj shërbimin sekret të SBA-ve. Bradshaw-n dhe zyrën e tij patriotëve të guximshëm dhe të përkushtuar. Falenderoj forcat e urdhrit për punën e pabesueshme që bët sot në Trump International për të më mbajtur mua si presidenti 45 i SBA-ve dhe kandidati republikan në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Puna që bët ishte absolutisht e jashtëzakonshme dhe jam krenar që jam amerikan. Nëse je popullor, do të të qëllojnë, let mos e lëm të na rrëzoj. Kur je popullor, kriminalët në fakt të qëllojnë dhe përpiqen të të godasin nga çdo kënd, mos lejoni kurrë që ata bastard t'ju rrëzojnë, shkroi Trump.